Nga emër të Zotit fillojmë, vetëm prej ti ndim, falje, udhëzim e pranim të pendimit kërkojmë, për shëndetit lëvdatat Muhamedit të dërguarit të fundit të Allahut i a dërgojmë. Njeriu a është i pavarur apo është në varësi të tjetër kujt? Apo thënë ndryshe thjesht, njeriu a ka nevoj për të tjerët? Apo e bën jetën i panevojshëm nga të tjerët, sjelljet e tij, jetën e tij, zhvillimet e tij të ardhmen, karrierën dhe gjitha që i posedon, a ka nevojë për ndihmën e dikujt që t'i arrijë këto apo është i panevojshëm. Dhe debatet të tilla dëgjojmë shpesh të tilla të cilat njeriu nganjëherë e ngrisin deri në atë shkallë apo deri në atë nivel në të cilën nuk ka kapacitetin. Mirë po, ja që njeriu është i lirë të flasë atë që e mendon. Ne e dim të gjithë se njeriu lind i pafuqishëm. Madje i pafuqishëm deri në atë shkallë sa që nuk ka fuqi dhe nuk ka mundësi as të ushqehet. Po su ushqy njeriu i sa po lindur, nuk ka mundësi edhe të jetoj, që i bije se absolutisht është i mvarur dhe ka nevoj për ndihmën e dikujt. Pastaj njeriu, edhe pse rritet, edhe pse fiton forcë, edhe pse i zhvillohet trupi, prap në raste të caktuara ka nevoj për ndihmën e tjetër kujt. Ka nevoj për punë të rona fizike që nuk mundet me i kry vetë. Ka nevoj nga njëherë për gjendje dhe situata të rënda shpirtërore që dikush me ju gjind ofër. Gjithashtu ka nevoj edhe në rastet të caktuara, kur ndin sëmundje apo plogështi në shëndet, ndin nevoj për atë i cili do t'i ndihmoj. Që i bije se njeriu pas ka nevoja të ndryshme, dhe nuk qenka e mundur që ai ta bëj jetën vetë pa ndihmën e të tjerëve, apo pa u ndihmuar nga askush. Mirë po, nëse kjo është ndihma që ja sjellin krijesat, ata të cilët janë sikur se njeriu që po ka nevojë në këtë rast, që edhe ata a priori kanë nevoja të ngjashme me to. Atëherë, a ka logjik që thuhet se njeriu nuk ka nevojë për ndihmën e krijuesit të plotfuqishëm, por kundrazi, njeriu nuk mund të jetoj asnjë qast dhe nuk mund ta kaloj asnjë moment pa ndihmën e të madhit Zot të lartësuar. Andaj, nuk është në rregull, as nuk është e drejtë, madje është tepër e pa drejtë, nëse do të themi se njeriu ka nevojë të ndihmohet në raste të caktuara, ka nevojë për ndihmë shpirtërore, ka nevojë për ndihmë fizike, ka nevojë për ndihmë shëndetësore, ka nevojë për ndihmë materiale, ndërsa nuk ka nevojë të ndihmohet nga Zoti i plotfuqishëm, apo të themi se është i mvarur, këtu ndërsa është i pamvarur kur jemi te çështja e besimit. Të nderuar shikues. Sikurse këto nevoja që i përmendëm fizike dhe lëndore, sikurse nevoja e njeriu të smur për mjekun, sikurse nevoja e skamnorit për të mira materiale, sikurse nevoja e tij që ndihet i vetmuar, i mërzitur për dikën që i qëndron afër dhe ja çon dërtin, është nevojë edhe më e madhe se kjo është zbrastira ose boshlloku në brendësinë e njeriu, të cilën nuk e mbush asgjë tjetër pos besimi në Zotin e gjithësisë, në krijuesin e çdo gjëje. Pra zemra e njeriu është e ndërlidhur me atë që e krijoi, deshëm apo nuk deshëm. Dhe këtë nuk e mohojnë vetëm se mendje mdhëjt dhe ata të cilët egoja i ka mundur, egoja e tyre u ka mundur arsyen dhe pa drejtësisht e mohojnë një gjë të tjetër, e mohojnë që të kenë nevojë për Allahun fuqiplot, ose e mohojnë që të kenë nevojë për besim. Ka se zemra o kërkën këtë, dhe historikisht njeriu zemra ti ka qenë e lidhur për diçka të cilën e ka besuar si mbështetje, si strej, si ndemës, e kështu më radhë. Andaj, njeriu pra pas ka nevojë për njerëzit për rreth, pas ka nevojë edhe për krijesat e tjera që nuk janë njeri. Dhe jo vetëm kaq, njeriu madje krijon edhe varfëri nga disa elemente
që e rrethojnë. Që i bije se vërshmëria e ti e bën atë që të mos, ta bind vetën, ose ta bind mendjen e vetë që nuk mundet me jetu pate. Dhe shpesh dëgjojmë që njerëzit kanë kriju vërshmëri ndaj pijeve të ndryshme. Njerëzit kanë kriju vërshmëri ndaj nejave dhe ahingjeve të ndryshme. Të caktuara. Disa të tillë kanë kriju vërshmëri ndaj pijeve narkotike, ndaj pijeve alkolike, dhe që smun nuk e paramendojnë jetën pa to. Ai i cili është i dhonën pas alkoolit, Allahu na rujtë të gjithve prej ti dhe prej domove të ti, nuk e paramendon jetën pa te. Njashtu edhe ai i cili është e ka kriju varësi prej narkotikëve. Dikush tjetër ka kriju varësi nga ngrënia dhe pija, dikush tjetër nga dëshira për të arritur famë, dikush dhe nuk zgjedh rrugë për të arritur deri te fama, nga se është bërë varo prej saj. Jetën, natën dhe ditën dhe çdo moment të tij jetën për të arritur famën, dikush tjetër për t'ia bërë qefin vetës, dikush tjetër është ka kriju varësi nga gjinia tjetër, do më nëse është femër ka kriju për varësi për moshkullin dhe e kundërta të thotë nëse është moshkull ka kriju varësi për femër. Që i bije se nëse e pyeti këtë që ka kriju varësi ndaj këtyre që i përmendëm, a mundesh me jetu pa të thotë, s'mundem me jetu. Se paramendon jetën pa të. Edhe pse jeta mund të bëhet pa të pa problem. Për arsye se ka me miliona e miliarda tjerë të cilët nuk e kanë këtë problem, nuk kanë kriju varësi dhe jetojnë. Ata të cilët nuk pinë asnjëherë, edhe jetojnë, edhe pa pi. Ata të cilët nuk i përmbushin qefet e tyre, dëfrimet e tyre të ndaluara dhe të shfrenuara, edhe ata bëjnë jetë pa problem. Mirë po, ja që i është mbush menja tyre, që dikush ja ka mbushur mendën, qoftë egoja e tyne, qoftë shejtani i mallkuar, qoftë shoqëria, qoftë kushdo që tjetër, se ti nuk mundesh me jetu pa te. Ose edhe duhanxhit për shembull, shembullin më konkret e kemi ne me duhanxhit. Mo nëse e pyet atë që pin duhan, a mundesh me lon, a mundesh me jetu pa smunë? Pa bukurria, ma pa duhan sopri. S'është e vërtetë. Nuk është e vërtetë për arsye se ai nuk ka lindë me duhan. Do thotë e ka kaluar një pjesë të jetës së tij pa duhan. Por derisa e shohim që pas një kohe kur për në arsye të caktuara ose për shkak të situatave të caktuara e kalon duhanin, edhe i themi po bajka, po mu i kam jetu pa duhan, që i bije se është bindje e gabume, se pa gjitha këto gjona, edhe pse do të thonë këtu janë pjesë e jetës njerëzit, po flas për gjonat e mira, të cilat nuk janë të ndaluara, mirë po nuk është që njeriu është i mbarur prej tyre, që nëse nuk i merr, nëse nuk i konsumon, nuk ka mundësi me jetu pa to. Mirë po, të kthehemi te ajo që e përmendëm më herët. A ka njeri, ose njeri ju, a duhet krijoj varësi për Zotin e ti? Dhe ta kuptoj, edhe ta bindë vetën, edhe zemrën e ti, me gjithë se zemrë është e bindë, po ta bindë mendjen e ti, se unë nuk muj me jetu asë një moment para Zotin tim. Mirë, qysh e bindim vetin, kur ne i para prakish nuk e njofim kush është Zotin, ose qëfar është Zotin, ose qëfar bërja i për neve, ose qëfar kemi në nevoj për te. Mirë, për të kuptuar këtë malet, do të përmendi një dialog të cilin e ka përmendur Allahu i plotfuqishëm në librin e ti në Koran, i cili dialog është zhvilluar mes Ibrahimit a.s. pejgamberit të Allahut dhe mes Nemrudit të mbretit të kohës e Ibrahimit, i cili leqë se beson të Zotin, mirë po vetës i thështë e Zatë. Dhe ashtu si kurse, e kishin zakon të dërguarit e Allahut që njerëzit i thrisnin në besim vazhdimisht çdo ditë dhe çdo herë që i jepej mundësia i thrisnin njerëzit, dhe her pas here në debat Nemrudi, po domon ky mbreti mizor i cili i thoshte vetes Zot, po i thot Ibrahimit të dërguarit e Allahut, mirë, kush është Zoti yt? Ma trego Zotin ton. Më hajt, po don më folti për Zotin, se Ibrahimi alayhis salam po don me bind Nemrudin që di duhet me besu Zotin. Se s'ka njeri që bëhet Zot, madje nuk ka njeri që mundet me jetu pa Zotin. Nuk ka mundësi me jetu pa jetën të ndërlidhur me Zotin e plotësisht, për arsye se gjithçka është në dorë të Tij. E tash Nemrudi, sikurse për me bëhet debat, hajt, kush është për Zotin? Tregon pra kush është Zoti yt. Mirë po Ibrahimi alayhis salam, i cili shquhet për shkastësi në debate,
nuk po i tregon se kush është Zoti, mirë po i tregon nevojën e njerëzit për Zotin. Se si kur tregon të Ibrahimi a.s. Ma di Ibrahimi a.s. njëherë i kishte tregu në Nemrudit që Zoti e krijon ato, Zoti ka bërë këto, Zoti ka bërë këto, mirë po Nemrudit nga mendje madhësia nuk e pranoi këtë. Sa që në një rast, kur i tha Ibrahimit a.s. kush është Zoti jot, tha Zoti im është ai që jep jetë dhe merr jetë. Do mos sjell njerëzit në jetë, fëmijët që lindin, po dhe ma merr shpirtin. Ndërsa Nemrudi kinse për ta demantu këtë, edhe për t'i tregu që dhe unë jam sikur se Zoti, Allahu na rujt me dorë kjo fjalë prej gojës tonë, mirë po vetëm sa për ta tregu, tha ja, edhe unë marr jetë dhe jap jetë. Edhe i solli dy robë, të cilët e kishte në pallatin e tij, njënin urdhëroi që me vrau, tjetrin urdhëroi me lëshu. Ja tha, njënin tha e ngjalla, tjetrin e vrava. E Ibrahimi a.s. për mi thonë këti që ti nuk e ngjallë, sepse a ishte i gjallë, nuk i dhave jetë ati, mirë po vetëm nuk jam barove jetën. Ti në jam barove jetën, dhe mon e vrave, ama atjeti nuk i dhave jetë, se jetën e kështaj. Po shka, vetëm nuk jam barove jetën, mirë po e kupta Ibrahimi a.s. që nuk bëhet debat me këton këtë mënyrë, për arsye se egun e konë moje, edhe mendimadhësinë e ka në kupë që nuk ka mundësi me debatun këtë mënyrë, edhe i tha thjesht a Zoti im për çdo ditë e sjell diellin nga lindja, nëse jeti Zot ndroje kohën e diellit dhe sillen nga perëndimi dhe shkon lindje. E pastaj Allah i plotësisht më tregon që met pa tekst, sepse Nemrudi e dinte që nuk ka mundësi këtu me manovru. As nuk ka mundësi këtu edhe me kamuflu diçka. Mirë, pastaj domthon këtë e përmenda për ta tregu gjendjen e Nemrudit i cili nuk ishte se dëshironte debat. Mirë po, domthon sa herë që debatonte me Ibrahimin të dërguarin e Allahut, gjithmonë debatonte në mënyrë nënçmuese edhe mënyrë që nuk ti pranoj këto, po hajtë që po flasi. Edhe Ibrahimit a.s. njëherë për i thotë, kush është Zoti jëtë? Hajtë të rëgëmë Zotin. Që me që të tjenga ka që i rëndëse shumë, hajtë të rëgëmë për. E Ibrahimi a.s. për ja këthen debatin ndryshe. Nuk për i të rëgën se Zoti është këtë, Zoti e ka bo këto, Zoti është kështu. Mirë po për i të rëgën nevojen e njeriut për Zotin. Që i bije se që të nevoj që e kam one. Por Zotin e kjedhë tje dhe në mërodë dhe kosh dhe njëri. Edhe Ibrahimi a.s. po fillon thjesht njërë shumë logike, shumë të renditur a mirë fjallët, edhe po fillon njën nga njët, të cëllat fjallë i ka regjistruar, Allah i plotëfëqishme në Koran dhe ne i ledzojmë sot atë. Thët, Zotin em është aj i cili më ka kryu edhe më odhësan. Ti në mërodë, a ke kryu vetën? Si ko pëdojnë me i thonë Ibrahimi a.s. Ti a ke kryu vetën? A mund thu se e këm kryu vetën, mirë, hajde po thu se e ke kryu vetën, mirë po babën tanë, kush e ka kryu? O nëse ti e Zoti i gjithë njerëzve që janë në tokë shto, Zoti i babës tanë dhe i babgjyshit tanë, kush ka qenë këto që kanë jetu para të jenë këtë tokë? Pra, shkurt e qartë me dy fjallë, Zoti i më shtaj që më ka kryu, sonë se këm kryu vetën, edhe nuk jam o rasisht, edhe më odhëzën, më drejtën. E odhëzimi është begatia edhe dhëntia ma e madhe që ja jep Allahu dikujt. Më odhëzën që une qysh me besuate, edhe më odhëzën edhe më orientën sa une sa kam nevoj për te, edhe qysh me falendëru, qysh me ju nënështru, edhe cilën rrugë me ndjekë dhe me ecë. Të më në kjo është e para, që ti s'mundësh me i bo. Ti nuk mundësh me i bo këto, për arsuj se mundësh me urnu diçka, që kjo është normalit, të gjithë njerëzit, sa do të dishe me qenë, nuk është që gjithëherja që lëjnë, mund është me urnu diçka, edhe pastaj me dalë që ka qenë gabim, ose mund është me ndalu për diçkafit, pastaj me na dalë që gjithashtu shkon gabim ndalesa, sepse u shkon mirë njerëzit me botë. E Ibrahimi a.s. po hatë Zotë e më ka kriju që s'mun është me botë, mirë po dhe më udhëzën gjithë mund, udhëzimi ti është i sakt, kur nuk i bi pishmonit, as kur nuk pendohem, pse i kam njekë mësimet e Zotit tanë, për deri sa njeri ju sa dush i menë që me konë, pa tjetër se duhet mu shfaq gabimet në vendimet e ti. E kështu që ti nuk mund është mi bo këtu. Mirë, pastaj vazhdaj, Ibrahimi a.s. gjithashtu me fakte, duke bo debat me Nemrudin këtë rast, edhe po i thët, aj i cili më jep me hongër edhe më jep me pi. E këtu mu nol pak, edhe, po mirë po nuk i shkon menja Nemrudit me thonë, që unë hau vetë dhe pi vetë, sepse të ndëruar, njeri ju mundet me qenë në mesin e ushqimeve, me qenë i rrëthum me ushqime, mirë po së mundet me që asë një kafshot të pushtë. Pa i dhonë leje, pa i dhonë leje Zotit. Mundet me qenë në pran lumit, e pran pusit, e pran detit, e uj me bollëk me pas, mirë po nuk i shkot të pushtë, një pik e ujtë. Që i bije se,
njeriu e kryen procesin, njeriu shkaktari mirë, po ai që ja afron ushqimin edhe ja afron pijen, është Allahu i plot fuqishëm, do mpaun në ti nuk ka mundësi me kryen njeriu. Saqë ka plot njerëz të cilët e kanë marrë kafshatën e gojës, kafshatën me shtin gojë dhe i ka met në dorë, e ka dorzu shpirtin, ose ai tjetri ka met gota në dorë, s'ka mujt me e qute pusht. Pse? Nëse njeriu pin vetë dhe han vetë, pse nuk po e han këto? Pse të gjitha ato llojet e ushqimeve, të pemëve dhe perimeve që i ka rrethit? Pse nuk po e han pra? Me që han vetë ajo dhe pin vetë. Kjo e para. E dyta, Allah është ai që sjell furnizimin. Allahu jep leje edhe urdhëron tokën që çdo pranverë me u gjallnu, pemët me gjelbru, edhe fryta me dhon, gjithashtu edhe furnizimi i me ardh njeriu, me ardh bereqiti. Pastaj edhe e treta që e sjell Allahu këtu është edhe shija. Sepse njeriu mundet me hunger dhe mundet me pijë, po s'nin shija. Nuk nin shija. Për ata kohëve të fundit, ata të cilët u sprovun me virusin COVID, e që prej pasojat virusit ishte se edhe e humblin edhe shijen. E kanë qarto se sa është monitorin njeriu me hunger edhe më spjanin shijen ushqimit. Ndërsa Allahu të furnizon me ushqim, edhe me pije, ta mundëson me i qute po shtetë, me i konsumu, edhe ta mundëson me i shiju. A mundësh me botin e mërët në njënën? Së mundësh me pas njënën. Mirë, radhe këtu. Pas taj tha, Zotë im është aj që une kur së mundëm, më shërën. Kur së mundëm, më shërën. A mundësh me shërutin? Në mërët. Pse se shërove babën tanë që të vdeqë? Ose pse se shërove dashën të tutë që të vdeqën? Për deri sa je zëtë, shëratë. Mirë, dhe kush mund të më thonë, po që ja që mjeku shërën, barnat shërën, mjeku dhe barnat mjekujnë. Edhe, shumice në rasteve bëhen sebeb që njëri u më shëru. Mirë, po mjeku nuk është aj që 100% shërimi vjen për ti. Sepse mjeku, pse nuk po e shërën vetën e vetë, për shambull. Pse nuk po i shërën dashën e vetë. Pse mjekve, madje edhe ekipit mjekësor, më të sofistikum, edhe më të përgadet, po i vdesin pacientët në dorë, pse nuk po shërën pra në këtë rast? Po ka ndodhë një gabim, po qaj gabim ka ndodhë mënyrë që me i tërgu mjekve se ju nuk shërën. Ju i një sebep, ju do të me kry punën e ju, pas taj me i dhonë vullën e shërimit, Allahu i plëtë fëqishëm. Do thotë, une kur se morëm, Ibrahimi a.s. dë gjënë qëfar edukatët të lartë e të regonë me Zotin e vetë, sepse po fletë për Zotin këtë rast. Tash është të folë për Zotin edhe qeshtën se qëfar njëre fletë për Zotin e ti. Thotë, une kur se morëm, se mundja, a nuk vjen për Zotit? Pa dyshim se vjen për Zotit. Mirë po Ibrahimi a.s. prej edukatës që e ka me Zotin e vetë, nuk po dënë me thonë që kur të më smunë Zotin më shërën. Sepse smundja është e mërzitshme, e lodhë njerin, e nxjerrin situata të palakmushme, edhe nuk po dënë me ja përshkru Zotit direkt, dhe pse ajo pa lejen e Zotit nuk vjen. Kje e para, e dyta, thënë disa shpjegus të këti ajeti, ose të kësoj pjese të ajetit, se këtu është për qëllim që Ibrahimi a.s. po do me të regu që zakonisht njeri ju shkaktari së mundjeve, që për shkakt pakujdesit në pastartit, pakujdesit në ushqem, pakujdesit për me mjeku vetën edhe me nejt gati vetës, që i bije se njeri ju zakonisht e shkaktan së mundjen vetë, ndërsa shërimi vjen prej Allahut fuqiplot. Shërimi vjen për mes barnave, për mes mjekve, për mes njerëzve që e njohin lëmin, e mjekësis mirë, po këta janë shkaktarë veç, për ndryshe tjetër kush do të me dhonë leje, sepse e përmendu më herët që Nemrudi, këmbrejti, pa tjetër se ka qeni smurë dhe vetë, mire, pse nuk e shëruve vetën pra? Me që jësë zëtë, zëtë i banë gjithë shka, pse se shëruve vetën pra? E kështu që shërimi është në dorë të zëtët. Pas taj po vazhdojnë pra, Ibrahimi për me i tërgu, se qëfar nevoje ka për zëtët. Thëtë, gjithashtu zëtët i më është aj i cili më vdes edhe më rinë gjallë. Më vdes, të onë masjel vdekin. Pse pëthët Zotë i masjel vdekin? Sepse njeri ju, në shumicën e rasteve njerëzit, nuk kanë qef me vdek, ikin vdekis, me mujtë ikin vdekis edhe nuk vdesin kor, që i bije se këtu dorzohen krejt se vdekje për na vjen për na vetë heq. Për na pyt. E atër për arka për i dikuj tjetër. E kështë që edhe ti në mërët, si kur sa une që ka me vdek, edhe ti ki me vdek. Nëse je Zotë, largaj e vdekin, bro. Ose, si le vdekin dikujt, klar qështë. Pastaj rinjallë nëse mundësh, ata dy që njonin e mytë dhe njonin e liruve. Nëse mundësh rinjallë atash, nëse je Zotë, nëse je Zotë.
E Zoti i vërtet është ai i cili ma sjell vdekjen mua, edhe më ringjall prap. Ibrahim a.s. po fol në veten e parë, domthonë mua po thot mi bën Allahu këto. Mirë, po kur ja bën Ibrahimit, ti bën edhe ty unë mbrojtës, edhe ti je sjone. Edhe ti han, edhe ti pin, edhe ti flen, edhe ti smurësh, edhe ti je njeri, edhe ti je gjak, ke gjak. Edhe ti plakësh, edhe ti ke me vdekje sikurse unë, domthonë jemi të gjithë njëjtë, jemi të gjithë barabartë. Unë edhe pse po flas në veten e parë, sikur po do të më thoni Ibrahimi i dërguar i Allahut, unë edhe pse po flas në veten e parë, gjithë kemi çtu. Edhe në fund thot Zoti im është ai që shpresoj me ma fol gjunoin. Me i fol më katët. Sepse e kam besu. E kam besu Zotin tim, edhe me i fol, mi fol, e shpresoj me fol më katët. Për deri sa njeriu nuk shpresohet shumë të njeriu, sepse njeriu nuk tjep diqka, vetëm se kam u prek nga ndonje aspekt, nga ndonjone ti qoftë ekonomikisht, qoftë moralisht, qoftë fizikisht, për deri sa Allahu nuk e dëmton sa dush me thonë. E Allahu mundet me i falë gjithë një rapët e ti, edhe nuk e dëmton kur gjë. As nuk ja zvuglan për shtetin, as nuk e ban më dëpt, as nuk ja hum fuqin, as nuk ja hum krenarin, as nuk ja hum dijen. Mirë, tash me i përmbledh gjitha këto. Të më thonë, i dërguar i Allahut Ibrahimi a.s. po thotë, Zoti im është ai i cili më ka kriju dhe më udhëzon, më jep ushqim, me ushqime, me pije, me furnizon, kur smurën më shërën, më vdes dhe më ringjall, edhe më i falë gjunohet kur të ngjall. Të më thonë, a pas ka diçka jashtë qëtyre që bëhot jeta njerëzore, të më thonë, jeta njerëzore është qikja, më thonë, krijimi, udhëzimi, ushqimi, pija, sëmundja, shëndeti, vdekja, ringjallja, s'ka diçka më tepër këtu. Do më njëta njëriut është komplet qëtu. Që i bje se Ibrahimi a.s. po e përshkrun komplet jetën e njëriut. Që gjdo element, gjdo detaj i jetës e njëriut, gjithë që ka është invaru për Allahot. Ska mundësi më për Allahot. Nuk ka mundësi asë frimarja njëri e me marë, pa ndihmën e Allahot, para të i dërguari Allahot, Muhamedi a.s. e lusë të Allahot, thështë, o Allah, mos më le muë, ndorën tem, vetën time, qëftë edhe për një periudhë sa koha me imshel sytë, me hapa dhe me mbil sytë. Të thënë, e ma pak se një sekundë, mos më le mua se unë smuj me i kry këtu. Se nëse së më ndihmon me marë frimë, në smuj me marë frimë. Nëse së më ndihmon me jetu, në smuj me jetu. Nëse së më ndihmon me hangër, në smuj me hangër. Nëse së më ndihmon me pi, në smuj me pi. Nëse së më ndihmon me ushëru, në shërona. E gjitha këtu. E për diri sa është kështu, edhe për na e të regon, Ibrahimi a.s. pastaj Allahu po i sjellë fjalët e tij për neve, këtë debat kaq të bukur, kaq bindës, kaq logjikshëm dhe kaq të fuqishëm nga ona argumenteve, qoftë logjike, qoftë lëndore, qoftë shejatike, qoftë çfarë dush aspekti, nuk i mbetet njeriu ndryshe vetëm se ta kuptoj se krye këpot për çdo detaj, për gjithçka është i varur prej Allahut asojë. Andaj pse të mos krijojmë varësi për Allahun tonë? Pse të mos e njim nevojën e Zotit tonë vazhdimisht në çdo pore të jetës tonë, në çdo moment, në çdo situatë, në çdo kohë dhe në çdo vend, kudo që jemi. Të ndihmë nevojën. Kur fillojmë një punë, kur lodhemi, kur jemi të fuqishëm, kur jemi të pafuqishëm, kur jemi të shëndetshëm, kur jemi të smur, kur kemi miq, kur kemi armiq, kur jemi në situata të favorshme, kur jemi në situata të rënda, pse të mos e ndihmë nevojën tonë të vazhdueshme? Dhe pse të mos krijojmë varësi për Zotin e plotfuqishëm që jeta e jonë krye këpot prej as deri në zhën, për çdo detaj është e varur prej Allahut fuqiplot. Andaj myshde dhe si hareq për gjithë ata besimtarë të cilët e ndin Allahun e plotfuqishëm vazhdimisht në jetën e tyre. E falendrojnë atë, kërkojnë ndihmë prej tij, kërkojnë mbështetje tek ai, e madhrojnë atë, e lartësojnë atë, i nështrohen atij dhe prej tij ndihmë edhe falje kërkojnë. Ky pra ishte mesazhi i gjitha këtyre fjalëve, që të krijojmë varësi prej Allahut, nga se kjo është robëria për cilën është kriju njeriu. Njeriu është kriju me qenë rob i Zotit. Përndryshe, nuk ik prej kësaj robërie vetëm se ka më robëru dikun tjetër. Ka me qenë rob i parës, i pasuris, rob i famës, rob i epsheve, rob i qefeve, rob i gjithë shkafi tjetër, pos nuk ka me qenë rob për çka është kriju për rob i Zotit. E është nderë, është fisnikri, është lartësi që me qenë rob i Allahut
rob për shka, ja kriju me qenë rob, edhe me ikë çdo robris tjetër. Për ndryshe, i ikëm robris ndaj Allahot, në nëshrim ndaj Allahot, kemi me u bo rob i gjithë shkafi tjetër, kemi me nështru ndaj gjithë shkafi tjetër, pos Allahot fuqi plotë.